Pas një pune operative në teren si pas zëvëndësit të policisë rajonale, kapiten Azir Berisha kanë arritur të sigurojnë informacionet të besueshme, se një dyshuar i kishte të fshehura disa armë në një autoservis në Arban. Rrethorës 12 hetuesit dhe krim teknika kanë kryer bastisje me çrast poseduesi i armëve vullnetarisht ja ka dërzuar policisë, një kalashnikov, një pistolet zastava, pistolet SIG 248 fishek të llojeve dhe kalibrave të ndryshëm. Me urdhër të prokurorit të shtetit, i dyshuari ndalet nën masën e arrestit policor.